Covid-19, goditi në zemër sezonin turistik, duke shkaktuar miliona euro dëm ekonomik. Shqipëria renditet ndër 15 vendet në botë, që do ta vuajnë më shumë krizën në këtë sezon. Mbi 1400 biznese që merren me turizëm pezulluan aktivitetin për shkak të koronavirusit. Me 10 njerëz humbën punën e tyre sezonale. Masat shtrënguese të vendosura nga qeveria kanë rritur kostot për bizneset, ndërkohë që turistët mungojnë. Ky dokumentar flet për turizmin e rrezikuar nga jugu në veri. Në Shqipëri, rreth 30% e bizneseve kanë falimentuar si pasojë e koronavirusit, ndërsa Europa ka rënien më të madhe ekonomike që nga fundi i luftës së Dytë Botërore. Këto bukuri të natyrës shqiptare, këtë vit mund mos shkelen nga këmba e turistëve të huaj. Jo do të thotë më pak të ardhura për biznesin, më pak shpenzime për familjet dhe më pak arkëtime për shtetin dhe ekonominë në tërësi. Pas jetëve të humbura, frikës dhe ankthit, Covid-19 ka paralizuar edhe ekonominë në tërësi. Dëmi shkaktuar nga ky virus në Shqipëri deri në fund të vitit pritet të shkojë mbi 1.3 miliard dollar. Këtu janë prekur të gjitha njësitë prodhuese, tregtare dhe ato të shërbimit. Sipas Këshillit Botëror të Turizmit dhe Udhëtimit, sektori i turizmit në këtë krizë pandemie globale është në një luftë për ekzistencën. Rreth 1/5 e vendeve të punës në botë janë të këtij sektori. Në total, numërohen 320 milion punonjës të turizmit, prej të cilëve 50 milion janë të rrezikuara globalisht. Në këtë top story, ne do të shohim me detaje se çfarë po ndodh me një nga sektorët që siguron më shumë të ardhura, sektori i turizmit. Goditja e këtij sektori në sezon ka shkaktuar dëme të parikuperueshme. Këtu duhet kemi në konsiderat që mbyllja e kufive ishte shuplak e fortë për vendin tonë. Kjo pasi turistët e parë në Shqipëri fillojnë që në muajin mars. Rreth 85% e këtij turizmi sigurohet nga kufi toksor. Të ardhurat e gjeneruara në vitin 2019 ishin 1.8 miliard euro. Vitin e kaluar ka shkuar rreth 1.8 miliard euro të ardhurat, që unë besoj që ndoshta 0.5 do ishte një sukses nëse do të kishim të ardhura nga turizmi. Por para se të nisim me analizën e situatës, le të shohim se sa turistë reale kanë vizituar Shqipërinë gjatë vitit 2019. Në këtë sektor ka një keq interpretim të shifrave sa i përket numrit të turistëve të huaj që vizitojnë Shqipërinë. Nëse ju referohemi të dhënave të Instat, do të shohim se gjatë 2019-s kanë hyrë 6.4 milion turistë. Kjo shifër nuk është e saktë, pasi aty llogariten si turistë edhe personeli huaj që punon në vendin tonë, si dhe ata shtetas të huaj që kalojnë si tranzit. Turizmi edhe ato shifra që i ka në milion turistë, 6 milion apo pretendojmë të shkojmë në 10 milion, nuk janë shifra të përpunuara sakt, janë shifra që kanë shumë probleme, nuk janë të llogaritura mbi bazën e udhëzimeve që jep Organizata Botërore e Turizmit. Jo të gjithë ardhjet janë turistë. Rikthehemi te problematikat me të cilat po përballet turizmi në një kohë shumë të shkurtër. 2 goditje erdhën për këtë sektor. Tërmeti 26 nëntorit dhe shpërthimi i koronavirusit. Hotele, kampe, bujtina, streja malore dhe struktura të tjera për qëndrime afatshkurtra, të cilat sipas Instat janë mbi 1400 të tilla, pezulluan aktivitetet. Top Story ka udhëtuar nga njëri skaj i Shqipërisë në tjetrin, për të parë nga afër situatën me të cilën po përballet turizmi. Rrugëtimi ynë nis nga Pogradeci. Ky është i vetmi qytet në Shqipëri, i cili nuk është përfolur për abuzimet me çmimet në pikun e sezonit. Bukuria që i ka falur natyra është tërheqëse, si për turistët e huaj, ashtu edhe ata vendas. Sa po kemi hyrë në rrugën drejt Tushemishtit, dhe ajo që na bie në sy janë pemët që mungojnë anës rrugës.
duket se dora e njeriut ka shfrytzuar situatën e izolimit për t'i prerë. Bashkia ka menduar që të krijojë më shumë hapësira për plazh, por kjo ka bërë që të hiqet një vlerë kësaj zone. Muajt mars, prill, maj dhe fillimi i qershorit për këtë qytet janë pa jetë krahasuar me një vit më parë. Mungesa e turistëve dhe punës ka bërë që shumë biznese të ulin qepenat e tyre. Duke filluar nga marsi dhe deri në periudhën qershor, të gjitha rezervimet, kryesisht nga vendet e huaja, janë anulluar dhe vejmë në pikpyetje të madhe për periudhën korrik dhe mëtej, sepse nuk e dim si do të vazhdoj gjendja. Kryesisht për hotelin ku unë punoj, kemi pasur edhe rezervime, domethënë për periudhën kryesisht të gushtit, domethënë nga turist vendas, dhe ato janë reduktuar në një mënyrë tepër të madhe, sepse duke ditur që ka një fluks të madh, ata i rezervonin që në periudhën prill-maj. Domethënë hoteli të mbushej për periudhën e gushtit. Dhe këto telefonata nuk janë më si më parë. Ende, vjen të jetë në pikpyetje vazhdimësia e sezonit. Shumë prenotime janë anulluar, ndërkohë nuk ka prenotime të reja. Të ardhurat e munguara që janë shkaktuar biznesit do të duan një kohë të gjatë të rikuperohen. Dyshojmë se duke ditur gjitha bizneset kanë që mbyllur, ashtu si ne, atëherë edhe ekonomia e vendit ka rënë, kështu që njerëzit kryesisht nuk do të kenë të ardhurat për të shpenzuar për pushime. Kështu që biznesi jo nuk mund të varet vetëm me 2 ditët e javës, kryesisht premtet shtunë dhe të dielën largohen, dhe biznesi nuk mund të mbahet domethënë vetëm me këto 2 ditë kryesisht. Kështu që mendojmë se do të ketë një rënje të madhe në hoteleri turizëm. Pogradeci është një nga destinacionet e preferuara për ekskursionet që zhvillojnë shkollat. Nëse bëjmë një krahasim me një vit më parë, në këtë periudhë ky qytet gëlonte nga gjimnazistët, ndërsa sot është i heshtur. Tash i qershorin kishim sezonin e autobusave që i themi neve, që vinin shkollat, domethënë këta fëmijët nga gjithë qytetet e Shqipërisë që vizitonin Vlorën, domethënë kjo nuk e kemi si vjet, domethënë. Edhe ndikon shumë, se ishte lëvizje e madhe, domethënë mund të vinim shumë edhe 10 autobusa, nga Kosova, nga Maqedonia, edhe nga Greqia kemi patur në këtë sezon, domethënë ka qenë shumë sezon domethënë që lëviznin autobusat. Nuk e kemi. Pogradeci preferohet më shumë edhe nga mosha e tretë. Kjo është një tjetër arsye përse ky qytet është i boshatisur. Kjo kategori njerëzish që janë vetë izoluar, janë më të prekur nga virusi. Sikudo, edhe këtu kemi reduktime të vendeve të punës dhe të stafit. Me 10 familje janë në vështirësi për të përballuar jetesën. Në momentin e parë që lajmërim ka ardhur që hoteli do të hapet sërish, nga 15 veta staf që kemi qenë, është reduktuar në 5. Por dhe ky numri 5 nuk e justifikon, sepse siç e shihni edhe vetë, hoteli është bosh, biznesi është bosh. Duke lënë pas Pogradecin, ne udhëtuam drejt Korçës, i quajtur Parisi i vogël i Shqipërisë. Por edhe ky qytet, nga pandemia duket se ka humbur shkëlqimin e tij. Baret, restorantet dhe hotelet nuk janë më të mbushur si dikur. Të parët që u ndeshën me krizën e pandemisë ishin hotelet. Këto struktura akomoduese pranuan anullimin e rezervimeve të cilat kanë kaluar masën 80%. Fillimisht kjo filloi me anullimet e të gjitha grupeve që ne kishim. Mund të them pa egzagerim se në një ditë kam pasur 4 apo 5 emaile, të cilat kërkonin anullimin e grupeve qershor, korrik, gusht, anullime të cilat vazhdojnë edhe sot. Hotelet kanë qëndruar gjithkohën hapur, ama nuk janë lejuar turistët të shkojnë t'i frekuentojnë hotelet dhe ata janë detyruar të reduktojnë staf, por njëkohësisht paguajnë energjinë elektrike, ujin, taksat, tatimet, detyrimet, rrogat e punëtorëve që kanë mbajtur në punë, kredit e bankave nëse kanë, dhe nga një herë
edhe të kthejnë mbrapsht parapagimet që kanë marrë nga kontratat e vitit kaluar. Që do të thotë, të mbash në punë gjithë të strukturën, ndërkohë që ti nuk ke prurje, mendoj që është një vetvrasje në rastin e tyre. Në kushtet kur duhet paguheshin të gjitha detyrimet ndaj shtetit dhe nuk ishte as klient, duhet të reduktoj stafi. Fillimisht ne u përpoqëm që të mbanim stafin në punë, duke qenë se janë të gjithë punojës të nevojshëm dhe ne i kishim një aset, por me kalimin e kohës, duke vënë re se askush nuk po vinte më, normalisht dhe stafi ishte i pamundur të mbajë i gjithi. Pra kemi punuar me staf të reduktuar. E njëjta situatë është edhe në restorantet e Korçës, e jo vetëm. Ky është një nga restorantet që operon prej 20 vitesh në këtë sektor. Pronari i tij shpreh se është hera e parë që i duhet të reduktoj stafin deri në masën 70%. Fillimet e mbylljes, fillimet e Covidit ishin shumë të vështira, për shkak se punëtorët e mi janë të varur vetëm nga paga. Janë relativisht familje të mëdha me fëmijë të rritur dhe të ardhurat kryesore ishin nga puna që bënin në lokalin tonë. Shumë vështirë, dhe është vështirë akoma për ata që janë të papunë. Aktualisht nga 13 punëtorë që kemi pasur, në fillimet e Covidit, ne mbajtëm vetëm 3. Ajo që i shqetëson më shumë bizneset, nuk është fakti që ikën disa muaj papunuar, është frika që kanë për të ardhmen. Tani restorantet, baret dhe hotelet janë hapur, por nuk ka klient. Faktikisht, restorantet u hapën datën 18 maj. Si që shikoni, ne jemi akoma në pritje të klientelës. Personalisht jam një person pozitiv dhe nuk më pëlqen asnjëherë të flas negativisht, por mund të them që kjo është hera e parë ku unë nuk kam besim se diçka do të ndryshojë brenda 2020-s. Mund të shpresojmë vetëm për 2021-shin, por në 2020-ën për mua është e pamundur që të ketë qoftë edhe një turizëm apo një treg të vogël. Sepse mendoj se njerëzit dhe ato 2 lekë që mund të kenë, normalisht nuk do i shpenzojnë për pushime. Këtë e them me bindje pasi shikoj situatën çdo ditë. Sa më shumë që gjerpëron makina jo në rrugën drejt Leskovikut, aq më shumë hapet paranesh një madhështi e natyrës së vendit tonë. Ndalesën e radhës e kemi në këtë agroturizëm. Ky biznes është zhvilluar ndjeshëm kohët e fundit, por situata për ta është në disfavor. Shumica e produkteve bio që prodhojnë gjatë vitit po u prishet. Ne, duke qenë që jemi një biznes i vogël që çdo vit të rritemi me ato që kursejmë gjatë vitit, nuk është se kemi shumë rezerva që të mbijetojmë. Mbijetuam ato ditë që ishim të izoluar, por tani duhet një farë mbështetje. Në ajrin e pastër të maleve që rrethojnë vendin, si dhe të fushave që shtrihen paranesh, nuk është ndier shumë frika e virusit. Kjo edhe për faktin se në këtë zonë nuk ka patur asnjë rast të prekur me COVID-19. Dëmi që ka shkaktuar virusi është vetëm ekonomik. Vendi nuk ka më fluksin e turistëve që ka patur, madje nuk sheh fare turist në rrugë. Pikës pari nuk ka shitje. Ne këtu tregtojmë baktit që rritin vetë dhe kemi të pamundur t'i shesim. Nëse vjetë në këto vakte, për shumë do ishin konsumuar 100 qingja, si vjetë janë konsumuar 10. Taksat nuk janë shtyrë për si vjetë, çdo gjë është paguar dhe biles janë paguar brenda datave dhe pse ne nuk kishim mundësi të lëviznim, janë paguar. Çuditërisht, në këtë kohë pandemie, është shtuar edhe një taks për turizmin. Çdo banor dhe biznes i kolonjës duhet paguaj këtë taks, ndërkohë që pushteti vendor nuk ka rregulluar as rrugën në mënyrë që të lehtësojë ardhjen e turistëve. Mund të them që si vjet janë dhe disa taksa të reja. Takse turizmit, për shembull, është takse e re që e paguajmë si ne, si çdo fshatar banor i kolonjës. Përveç bizneseve që kanë pësuar humbje nga COVID-19, më të prekurit mbeten të punësuarit në këtë sektor. Në të gjithë botën, 1.6 miliard njerëz punojnë në ekonominë informale. Këta njerëz po vuajnë një rënje të ardhurave me 60% dhe mund mos kenë më kursime për të mbijetuar. Varfëria që ka vendi bën që shumë njerëz të punojnë për bukën e gojës.
këta punëtorë sezonal që marrim, duhet i kishim punësuar, duhet i kishim marrë këtu e një muaj ca para, një muaj gjysmë, 2 muaj para, s'po i marrim. Po mbaj vetëm atë ekipin bazë, domethënë që është i domosdoshëm. Demi është goxha i madh, domethënë, është me pikpyetje, frika vazhdon, nuk di se çfarë të bësh, çfarë hapa të hedhësh. Nëse krahasoj me vitin e kaluar, në këtë periudhë duhet ishin 3 kamariera, duhet ishin 4 zonja në pastrim dhe në kuzhinë. Ndërsa tani është vetëm një kamarier, një zonjë, unë që mundohemi të bëjmë gjitha punët. Domethënë stafi është shumë i përgjysmuar. Të gjendur përballë një situate të tillë, agjensitë dhe udhërofyesit turistik kanë nisur një valë protestash ku kërkojnë mbështetje ekonomike nga Ministria e Turizmit. Këta punonjës nuk e kanë përfituar pagën e luftës, edhe pse ata paguajnë siguracionet dhe janë të deklaruar. Kërkesën që kemi bërë për atë ndihmën për punonjësit e agjensisë, ne nuk e kemi marrë fare, nuk na takon. Pra nuk e di as pse nuk na takon. Ndërkohë që ne taksat vazhdojnë të paguhen, e vetmja ndihmë që kemi patur ka qenë shtyrja e tatim fitimit, që në të vërtet nuk është ndonjë ndihmë sepse tatim fitim ne nuk kemi fitim që të paguajmë tatim fitim. Për sa i përket kredis që u vu në dispozicion për bizneset, nuk është kaq ndihmes të themi, sepse gjithsesi është një borxh më tepër që ti po i vendos këtij biznesi. Alarmin për krizën e sektorit të turizmit e ka vënë në dukje edhe Agjencia Standard & Poor's. Ajo e ka pozicionuar Shqipërinë mes 15 vendeve kryesore që do të preken më shumë nga kjo situatë. Sipas saj, 2.2% e prodhimit të brendshëm bruto do të jetë humbja. Kontributi i turizmit në ekonominë e vendit është rreth 22% në prodhimin e brendshëm bruto dhe në punësim. Pra, rreth 1/5 e ekonomisë së vendit varet nga sektori i turizmit. Turizmi ka një element në shifra. Kur ti llogarit një turist, ti thuaj që ky turist shpenzon 30 euro hotel, shpenzon 20 euro ushqim, shpenzon 30 euro fjetje dhe bën 80 euro. Problemi është që ai turisti shpenzon edhe në një kafe, shpenzon edhe në një klub kur del, shpenzon edhe në një aktivitet që bën, shkon në një spa, dhe gjitha këto quhen të ardhura nga turizmi. Kështu që ky efekt, nëse ne jemi këtë nivelin që jemi sot, domethënë sigurisht është shumë i madh se vlera që thamë që 1.6 miliard euro. Dëmet janë të pallogaritshme. Ende nuk ka një shifër sepse nuk jemi në përfundim të situatës. Jemi ende në mes të situatës. Tani do të flasim për veriun e vendit, për turizmin malor, atë që frekuentohet më së shumti nga shtetas polak, çek, italian, zvicerian e shumë të tjerë. Veriu i vendit ka pak vite që ka nisur të punojë me turizmin. Të punësuarit sezonal aty presin pranverën që të sigurojnë disa të ardhura. Por këtë vit bujtinat nuk do të punësojnë njerëz dhe do të jenë pronarët ata që do të mbajnë punën. Ato kanë më dyshjen që nëse deri dje kishin nga 5 deri në 10 veta staf, sot ata mund të mendojnë ta përballojnë këtë pak rezervime apo këtë pak punë që ata mendojnë që mund të kenë apo jo gjatë këtij sezoni me pjesëtarët e familjes. Destinacioni i parë që do të vizitojmë është Valbonë. Duke qenë se rruga nuk është e mirë, gjysmën e rrugëtimit do ta bëjmë me tragjetin që bën linjën Common Fears. Bukuria prallore që të shes syri gjatë këtij udhtimi ndërthuret me ajrin e pastër që të mbush mushkrit. Por, edhe këtu ndihet mungesa e turistëve. Nëse një vit më parë në këtë tragjet, nuk do të kishe mundësi që të lëvizje për shkak të fluksit. Sot, ai është thuajse bosh. Virusi na ka dëmtuar shumë. Vitin si kaloi, kanë filluar qysh me në fillim të prillit, shëmjet, jenë prill asë në maj, po asë në qershor, s'po mundën me punu. Ne jena në pikpyetje shumë se nuk shoh shumë karnet aty, sepse njerëzit edhe kanë frikë, edhe janë dëmtuar ekonomikisht, edhe nuk mund dalin.
disa bujtinat në Valbonë duken të shkreta. Tek tuk, mund të shohësh ndonjë njeri që hyn e del në to. Biznesi ndihet i infektuar nga pandemia. Ne jemi të vdekur sot. Në këtë ku, pak në të hotelim, të kjo bujtin që është, ka qenë krejt e rrezikuar. Çdo ditë. Valbona ka pas turist pa fund. Sot nuk është asnjë. Mosardhja e njerëzve, bllokimi i kufive, në momentin që ato nuk hapen, domethënë për ne është një humbje kolosale e madhe. Disa bujtina e mendojnë edhe mos ta hapin fare për shkak se kanë pleq në shtëpi. Të tjerë pastaj duke parë se si do shkojë edhe qeshori, pra a do hapen, a do kemi punë, a do hapen kufinte me Europën, a do kemi turista të huaj, sigurisht që rrezikojnë seriozisht falimentin. Për të nxitur turistët që të vinë edhe këtë vit, bujtinat nuk do të ndryshojnë çmimet e dhomave dhe të ushqimit. I vetmi ndryshim do të jetë rritja e transportit me traget dhe varka, nëse do të vijojë puna me gjysmën e kapacitetit. Ajo që unë i druhem më shumti është rritja e çmimit të transportit. Duke qenë që transporti drejt veriut, pra drejt Alpeve, qoftë nga Shkodra për në Theth, qoftë në drejtim të Valbonës, me tragetin, me varkat, me furgonat e linjës që bëjnë atë rrugë, nëse ne ju imponojmë atyre gjysmë kapaciteti për shkak të protokollit Covid, atëherë ata janë me humbje vetvetiu, pra ose do rrisin çmimin ose nuk do bëjnë rrugën fare. Kështu që automatikisht kjo rrit kostot për turistat që do vizitojnë zonën, rrit kostot edhe të paketave turistike. Valbona dhe Thethi janë dy pikat më të preferuara në veri për turizmin malor. Valbona ka një sezon më të gjatë turistik krahasuar me Thethin, edhe pse ky i fundit është më i preferuar. Thethi ka më pak punë, ka le të themi një total vizitorësh, turistash, rreth 50.000 turista në sezon, pra në këto 4-5 muaj, në krahasim me Valbonën, që duke qenë më e hapur, kanë rreth 150.000 turista gjithvjetor. Këto shifra ishin për vitin 2019, ndërsa këtë vit, të gjitha rezervimet janë anulluar, duke bërë që bizneset e turizmit të rrezikojnë falimentimin. Për këtë vit kemi pas të rezervuara të gjitha, janë anulluar dhe personalisht kemi pas rezervime edhe të vitit 2021. Në vendet malore dhe pa shumë mundësi punësimi, turizmi ishte drita në fund të tunelit. Ashtu si çdo allk tjetër ekonomisë, edhe këtu banorët e zonës bashkëpunonin me bujtinat për të shitur produktet e tyre. Këtë vit, as ata nuk kanë mundësi që të sigurojnë të ardhura. Vitin e kaluar realisht na kena ngel ty thirr njerëzit dhe duke u kërku si Shëngjin, si gjalpin, si djathin, si produkte këto për sa na duan neve në kuzhinë. Këtë vit po na lusin ata neve, kupton tani, domethënë a mundesh me marr 1-2, kupton se jena në gjendje jo të mirë. Kur ne nuk kemi punë dhe nuk kemi vizitor, mendoj që edhe fshatari që ka delën, ka dhin, ka djathin, ka gjalpin, ka kosin, gjithë jemi të prekur nga këtë pjesë. Reduktimi i stafit që punon në subjekte që merren me turizëm ka prekur edhe këtë zonë. Jo, nuk janë kthyer të gjitha. Personalisht kam kuzhinierin, kam dhe një kamarier, që vitin tjetër kanë qenë 3 kuzhinier, kanë qenë 6 kamarier, kanë qenë 5 pastruese. Duke lënë pas Valbonën dhe problematikat e saj, po udhtojmë drejt një zone tjetër të preferuar vitet e fundit. Kjo rrugë gjerpërushe është simboli i Tamarës. Ndalesën e radhës do ta bëjmë në Lepush, ku male dhe natyra e saj ngjajnë me ato të Zvicrës. Ndikimi i pandemisë është ndier edhe në këtë zonë. Turistët e huaj që mbajnë gjallë fshatin mungojnë. Fillojnë rezervimet që në janar të agjensitë e huaja, edhe ishte shumë mirë rezervimi me vitet tjera. Për momentin, rezervimet janë anulluar total nga të huajt. Pronarët e bujtinave në Lepush janë përgatitur për një humbje në 60% këtë vit. Kjo pasi ata parashikojnë që të punojnë vetëm 2 ditë në fundjavë.
Nuk janë vetëm humbjet që po i friksojnë bujtinat në Lepush, por edhe rifillimi i punës me të huajt. Ata ndihen të pasigurt për rikthimin e bashkëpunimit me agjensitë pas kësaj periudhe pezullimi. Kur një punë stopon, fillimi është shumë i vështirë. Qyshtë agjensitë varet ta rikthehen më me punën, janë shumë gjëra që nuk mund të parashikojmë ne se si do shkojnë puna në vazhdim. Se turizmin në Lepusha kanë me të huajt. Nëse ndjekë rrugën për në Vermosh, në anë të rrugës do të shohësh dy atraksionet e kësaj zone: ujvarën dhe kanionin e bashkimit. Në 10 vitet e fundit, Thethi është kthyer në një destinacion turistik të preferuar nga të huajt. Kështu, banorët e zonës ngritën bujtina ose kthyen shtëpitë e tyre në bujtina për të siguruar disa të ardhura më shumë. Përveç natyrës, Thethi i tërheq turistët edhe me historinë e të parëve. Kjo është kulla e ngujimit. Por ndryshe nga emërtimi, ajo shërbente për të pajtuar gjaqet. E ndërtuar 4 shekuj më parë, si kull mbrojtjeje nga armiku, ajo ka ndryshuar disa herë funksionin. Si kull ngujimi e pajtimi, si kasole e lënë në arrez gjatë komunizmit dhe sot si objekt turistik. Kjo kull i përket familjes Koçeku dhe sokoli është Ciceroni që i shpjegon turistëve të gjithë historinë e kullës. Por sot, ai hyn e deli vetëm në kull, turistët mungojnë. Shumë gjëra keqe sepse turistët s'ka të thush zero me hiç jemi. Dhe ne që jena më shumë të frekuentuar nga shtetet e botës. Pra nga mbyllja e kufive për gjendit Covidit, ka turista hiç fare të thush. Dhe normal, sepse me këto jetojmë ne. Po thuaj se të gjithë bujtinat janë të mbyllura. Patjetër që kam një mungesë në kuptohet e punë, apo siç i themi ne na mërmalli tash me pa turist. Në Theth, jetojnë rreth 45 familje dhe ardhura e tyre kryesore është turizmi. Duke parë këto bujtina të mbyllura, kupton se në çfarë situate ekonomike është zona. Banorët thonë që jemi kthyer pas në kohë, atëherë kur nuk na vizitonte asnjë turist. Thethi ka filluar para 10 viteve, thush, me turizëm, edhe në krahasim me ato është kthy shumë vite mbrapa, po thush. Po ta marrësh njëjtën kohë qershorin e 2011, ndoshta mund të kenë i tillë që ka kanë fillimi i turizmit, kështu që është. Po just surprise. Sezoni pritej që të niste në prill. Kjo referuar rezervimeve të para, por këto rezervime janë anulluar. Kanë parashikuar me fillu që nga prilli, po rezervime kanë po thuj se ne kena pas shumë data të mbyllura sezonit, sidomos qershor, korrik, gusht, shtator. Këto që i kanë fillu që të spostohen për 2021, pra të njëjta data në fund të majit, fillim qershorit, ose qershorin janë spostuar prapë për 2021. Ka fillu më u prek sa pak korriku deri ka data 10, por nga 10 korrike mrapa akoma nuk janë. Vjen ndonjë rezervim sporadik për gushtin, shtatorin. Le ta analizojmë me detaje shpenzimet e detyrueshme mujore që ka një bujtinë në veri të vendit. Do të marrim në shqyrtim një bujtinë me 15 dhoma në Theth. Analiza do të bëhet për taksat lokale, tatimet, taksën e thjetjes, taksën e turistit, kontributet, pagat e punonjësve dhe shpenzimet e tjera të detyrueshme. Referuar këtyre të dhënave, mesatarisht një bujtinë që është në gjendje pune ka shpenzime mujore mbi 6 milion lekë të vjetër. Dhe për të kompensuar shpenzimet, ata duhet të kenë deri në 10 turistë të huaj çdo ditë për gjatë sezonit turistik.
Shkodra, jo vetëm si rreth, por edhe si qytet vitet e fundit, ka njohur rritje në turizëm. Liçeni i Shkodrës, kalaja dhe rrugicat tradicionale kanë fituar zemrat e atyre që quhen turist patriot. Në afërsitë të këtij qyteti ndodhet plazhi i Velipojës me një larmi hotelesh, baresh e restorantesh. Via bregdetare këtu është Manice. Ajo ndërthuret me lumin e bunës, si dhe me pemët që i mbushin me oksigjen mushkrit e Velipojës. Shumë biznese që ishin ndërtuar përgjatë vijës bregdetare të Velipojës janë prishur javën e 2 të qershorit. Banorët dhe bizneset kanë reaguar duke i quajtur shembjet e palishme dhe se janë bërë shembje selektive. Pikpyetje e madhe është nëse një vendim i tillë duhet të ekzekutohej në këtë moment. Tani që gjithë vendi po kalon vështirësi ekonomike për shkak të Covid-19. Duke qenë se në Shqipëri ka shumë informalitet edhe në turizëm, unë mendoj që shteti shqiptar thjesht duhet ta lejoj sektorin turistik të punoj pa e shtrydhur shumë, pra pa e shfrytzuar, pa e ngarkuar me taksa të panevojshme, pa e ngarkuar me gjoba, me penalitete. Në këtë plazh ndodhet një nga resortet më të mëdhenj në vend. Ai konkuron denjësisht me resortet e Turqisë, që janë të preferuara nga shqiptarët. Normalisht, që edhe këtu ndihet mungesa e turistëve, por e ardhmja shihet me optimizëm. Këtu kryesisht janë turistët nga Kosova, Maqedonia e Veriut, Malizia e diaspora që ushtrojnë turizmin patriotik. Situata shkaktuar nga Covid-19 patjetër ka pasur ndikime në ecurinë e biznesit. Ne kemi ndjerë atë kryesisht në kërkesat për shtyrje ose anulim të rezervimeve në periudhën maj dhe qershor, ndërkohë që rezervimet për periudhën korrik dhe gusht mbesin ato që kanë qenë me përjashtim të një numri jo shumë të konsiderueshëm. Patjetër që kanë ndodhur reduktimet të stafit, kryesisht në periudhën pra kur vala e virusit pësoj pra një ngritje dhe ishte më e lartë. Mirë po, në momentin që flasim, stafi është në pasuri me sipër. Plazhi më i preferuar për turizmin patriotik pas Velipojës është Shëngjini. Sa po mbërritëm në Shëngjin, ajo që në ranë sy janë qepenat e mbyllur të shumë bizneseve. Këtu, duket sigur vendi është fantazëm, për aq kohë sa nuk popullohet nga pushuesit. Turistët janë tërhequr drejt kësaj zone dhe nëpërmjet eventeve të shumta që organizoheshin. Ato që ishin programuar për këtë sezon janë anulluar si rezultat i Covid-19. Kjo ka bërë që shumë biznese të kenë humbje të mëdha, madje disa prej tyre nuk janë hapur fare. Shëngjini është komplet i varur prej faktit që të hapet pjesa e kufinit me Kosovën, sepse le të themi që gati 80% e klientelës është e Kosovës. Ky është lokali vetëm që gjetëm hapur në Shëngjin. Ai po frekuentohet vetëm nga pak banor që mezi kanë pritur të dalin nga karantina. Edhe nëse marrin atë guximin dalin pasi e kanë heq pagat frikën, po kanë marrë një mësim nga ana ekonomike. Besoj se edhe si është Shqipëria, dihet pagat janë shumë të vogla dhe njerëzit janë goxha dhe mos themi në skamje, 1% e vogël. Edhe praktikisht edhe ato që kanë një mundësi janë të kurrë për të dalë apo për të bërë një shpenzim tepërt. Plazhi i Durrësit është i preferuar nga të huajt pasi ka portin dhe ndodhet dhe shumë afër aeroportit të Rinasit. Por dy goditjet që ka marrë ky qytet në një kohë shumë të shkurtër, po reflektohen edhe në mungesën e turistëve. Tërmeti shkaktoi dëme në njerëz dhe në ekonominë e qytetit. Tërmeti vërtet goditi atë zonë, ato hotele, por për mendimin tim goditi imazhin e ndërtimeve hoteliere në Shqipëri, goditi imazhin e një turizmi që ka dhe probleme sismike, të cilat ndoshta
nuk duheshin vetëm riparuar, apo lustruar, apo suvatuar krisjet, por do duhet hyrë më në thellësi. Ka qenë një periudhë shumë e vështirë, sidomos për dursin, ose veçanërisht për dursin, sepse kaloi dy sfata shumë të mëdha. Fillimisht ishte tërmeti, që pati një ndikim shumë të madh, dhe sapo filloi kjo histori të harroi, ndodhi kjo pandemia e Covidit, që ishte, po themi, shkatrimtare. Pas çdo fatkeqësie natyrore, nisëri mëkëmbja. Rrënojat e tërmetit ndoshta u kthyen atraksionin turistik për të huajt. Tërmeti pat një impakt lokal dhe jo global. Në turizëm në atë kohë u fol më pak si elementi kryesor për faktin që sepse nuk ishte periudha e turizmit, do ndodhte në dimër, dhe e dyta është që nuk ndikoi në aspektin e tregut të huaj. Turistët që do thonin nga jashtë do vinin në Shqipëri, nuk e ndjen këtë efekt që do zgjaset deri në periudhën e verës dhe nuk u prek kjo gjë. Madje mund të them që në atë periudhë një nga kompanitë që operon me turistë të huaj në Shqipëri, domethënë hapi shitjet dhe kishte një kërkesë shumë të mirë sepse nuk u ndje efekti që kjo gjëja do ndikonte. Por 3 muaj pas tërmetit, aty ku dukej se dursi po rimëkëmbej, mori goditjen më të madhe me Covid-19. Këtë situatë gjithë kontratat nuk është se janë anulluar, por nuk do materializohen, sepse në rast të tërmetesh, pandemish ose forca madhore, kontratat dalin jashtë loje, kështu që nuk është se mund pretendojmë që këto kontratat të jenë aktive. Thjesht shpresojmë që sadopak këto kontratat materializohen, paktën ne shpresojmë paktën 50% të asaj që ne prisnim. Shumë biznese, edhe pse janë hapur, nuk kanë klient. Kjo i bën që të ndihen në dilemë se çfarë do të ndodhë me vazhdimsinë e tyre. Na vjen keq se nuk dimë në jetarë se çfarë do ndodhë, kjo është ideja. Kështu që nuk ka një lloj sigurie, po themi. Ne do arrijmë të bëjmë pamundën deri në fund, ta përballojmë dhe shpresojmë t'ja dalim. Uroj që gjithë bizneset t'ja dalin, jo vetëm ne. Që një strukturë akomoduese të jetë gati për sezonin, duhet që të hapet të paktën 45 ditë më parë. Kjo do thotë që duhet të paguajë punojësit, taksat, si dhe të bëjë investime paditur nëse do të ketë ardhura. Një strukturë turistike me kapacitet mesatar 50 deri në 60 dhoma ka nevojë për 40 deri në 45 ditë për të sjellë në gjendje pune strukturën e saj nga pushimi i dimrit. Dhe kjo kërkon një shpenzim që është gati sa 30% e fitimit vjetor. Imagjinoni tani të bësh një shpenzim pa futur asnjë lek dhe të bësh një shpenzim kur ti nuk ke siguri se çfarë sezonit pret. Dhe ky shpenzim është i domosdoshëm, nuk është me dëshirë. Është domosdoshmëri sepse një pjesë shumë e mirë e strukturës amortizohet. Le të shohim hollësisht se sa shpenzime mujore të detyruara ka një hotel me 50 ose 60 dhoma. Këtu do të llogarisim taks fjetje, tatim fitim, TVSH, energji elektrike, ujë, sigurimet shoqërore, amortizimin dhe pagat e punonjësve. Referuar këtyre të dhënave, në një hotel me 50 dhoma, shpenzon mesatarisht mbi 41 milion lek të vjetra. Destinacioni i radhës, ku ka udhëtuar Top Story, është Divjaka. Peizazhi që të ofron laguna e Karavastas është nga më të bukurat që ka vendi ynë. Çdo turist që vjen në Divjak, pikën e parë të qëndrimit e ka në portin e varkave. Vjet në këtë periudhë kanë qenë mbi 1000 turistë në ditë që mbanin radhë për shëtitjen me vark. Këtë vit, përveç varkëtarit, turistët janë sporadik. Vjet patëm guida me turizëm të huaj dhe të brendshëm, guida turistike çeke, polake, belge, zviceriane, nga vendet të ndryshme, patëm një larmi të madhe. Si vjet, duke u ndikuar dhe nga situata e Covid-19, kemi pasur patjetër një rënje të turistëve të huaj. Një tjetër pikë që mund të vizitosh në Divjak është kulla 360 gradë, nga ku mund të shohësh në çdo anë lagunën e Karavastas. Por këtë sezon, asnjë nuk është ngjitur për të parë në këtë kullë.
Kulla 360 gradë është një atrakcion tjetër turistik I Divjakës. Nuk mund të largosh nga Divjaka pa bërë një shëtitje me varg, pa shijuar kullën panoramike që është një mrekulli e vërtet. Normalisht situata ka ndikuar. Vjet ka pas një larmi turistësh, klipesh, dasmash, guidash të ndryshme nga vende të ndryshme. Tashmë ka ndryshuar situata. Administratori I këtij resorti na tregon se janë anulluar të gjitha rezervimet që ka patur për muajt mars, prill, maj dhe qershor. Tani është në pritje të asaj që mund të ndodhë në korrik dhe gusht. Ka qenë moment I vështirë për pjesën e turistëve, pasi janë ngurtësu të gjitha kontratat, jemi në një proces penalizimi nga ana e tyre. Dhe të shkojmë të muaj tani, si do shkojmë. Një nga mundësitë që të rrimë këmbë turizmi këtë vit janë pushuesit e brendshëm, por bizneset janë të vetëdijshëm që turistët shqiptar nuk kanë mundësi që të paguajnë shumë për pushime. Kështu që kanë filluar të rishikojnë paketat dhe çmimet. Situata ekonomike duket e vështirë pasi të gjithë ata që kërkojnë të pushojnë të sezon vere, kërkojnë që të pushojnë me çmime shumë të lira, përderisa këto kërkesa kanë rënje drastike, besoj që ndikon drejt për drejt në ekonominë e tyre. Ne kemi ulë çmimet, ndjeshëm, po përgatisim edhe ofertat. Hapja e lëvizjes brenda për brenda territorit ka bërë që të nisë puna pak nga pak për këtë restorant që ka klientelën e tij besnike. Në qoftë se vjet në këtë sezon kishim çdo ditë punë me agjencitë, kryesisht francez, zviceran, kishim çdo ditë rreth 20, 30, 35, 40 të huaj domethënë që kishim pjesë. Si vjet është pothuajse zero fare domethënë kjo pjesë. Ndodh ndryshe me klientët vendas. I mungonte pjesa e ardhjes në Divjak, domethënë, e ushqimit, e natyrës. Edhe kjo është rikthyer mirë. Megjithatë, dëmet që ka shkaktuar Covidi kanë prekur edhe atë. Fakti që lokali qëndroi mbyllur për 3 muaj bëri që të humbasin shumë lek, të cilat I kishin shpenzuar për blerjen e produkteve të detit që nuk u tregtuan kurrë. Pra, nuk kemi vetëm të ardhurat të munguara, por edhe parat të shpenzuara të cilat nuk u kthyen më pas. Një tjetër problematik që ka sjell koronavirusi është edhe falimentimi I shumë bizneseve të vogla. Më shumë se 30% e tyre kanë vendosur që këtë vit të mos e hapin fare aktivitetin. Jo pak, por rreth 30% e bizneseve janë tashmë të falimentuara, ato nuk do ta fillojnë fare sezonin, dhe janë kryesisht bizneset e vogla të cilat nuk kanë rezerva. Në Shqipëri është vështirë të flasësh për llogari bankare të shëndosha, pjesa më e madhe e popullsisë jeton me të ardhurat mujore. Edhe bizneset shqiptare gjithashtu punojnë me sezone të shkurtra, me fitime të shkurtra, gjithashtu edhe me investime po të shkurtra. Ne vijojmë udhëtimin më në jug të vendit për të vizituar perlat e kësaj zone. Vlora është një nga qytetet më të preferuara për shkak të plazheve të bukura që ofron. Rregullimi I shëtitores, ose siç quhet tani, lungomare, ka tërhequr pranë vetes me mijëra turist. Ashtu si shqiptarët, edhe shumë të huaj kanë investuar në këtë qytet me idenë se një ditë investimi do të jap frytet e veta. Ky është rasti I një shtetasi italian që ka marrë me qira një hotel. Turistët në këtë hotel ende nuk kanë ardhur, as vetë bashkëkombasit e tij italian. Kjo e bën pak pesimiste situatën për pronarët, pasi në të njëjtën periudhë me një vit më parë, gjithçka ishte shumë ndryshe. L'Europa, diciamo, ogni 15 giorni rinvia l'apertura delle frontiere, per noi ovviamente è un danno. Perché ci aspettavamo dal 1 giugno di poter iniziare a lavorare con continuità. Poi dal 15 giugno, adesso le ultime notizie sono dal 1 luglio. Diciamo, questo continuo rinvio ovviamente non aiuta. E ovviamente abbiamo dei costi che quest'anno sono addirittura un po' più alti, perché bisogna mantenere determinate distanze per la spiaggia, per la colazione abbiamo un servizio, diciamo, abbiamo un personale in più per poter offrire maggior garanzia di, diciamo, igienico-sanitaria e quindi le spese sono di più e ovviamente gli incassi sono di meno. Shpenzimet fikse do rriten, ndërkohë shpenzimet për shtërnguese, le të themi, jo
të mos ketë në restorante 100 tavolina, apo të ketë 80, apo 60, apo 70, në për autobuse të ketë kufizime, në për avion të ketë kufizime. Të gjitha këto ulin kapacitetet e shitjes, kuptohet, ulen të ardhuret, rriten kostot dhe çmimet nuk do rriten se s'bën. Sipas Lorenzos, turizmi këtë vit do të jetë i minutës së fundit. Pra, do të kemi një turizëm të paplanifikuar, por nuk mund të bësh turizëm në momentet e fundit. Zakonisht hotelet punojnë duke programuar ose rezervuar hotelin një vit më parë. Ashtu si hotelet, edhe shumë agjensi turistike punonin me rezervime të krijuara që një vit më herët. Kështu, disa prej tyre kishin parashikuar se viti 2020 do të ishte një vit me shumë të ardhura nga turizmi. Që nga viti parë deri në vitin e kaluar, pra në 2019, aktiviteti ka qenë në rritje gjithmonë, me një rritje rreth 30-40% vitet e para, pastaj gjithmonë më shumë. Parashikonim një vit fantastik 2020, një sezon shumë të mirë, dhe patëm efektin e kundërt me Covid, me virusin. Në këtë moment është çdo gjë e pezulluar. Mund të themi që 2020 është ngrirë totalisht, pra jo vetëm që nuk ka fitim, por ka filluar humbja. Virusi ka nxjerrë në pa edhe problematika të tjera të bizneseve. Qeveria dhe njësitë vendore nuk informojnë bizneset në zona turistike se si të veprojnë. Bizneset e vegjël që shumica në Shqipëri janë familjar, nuk dinë si të veprojnë, nuk dinë si ku të plasen, të themi. Pra, me këtë problem, ne kemi zbuluar që kemi shumë probleme të tjera. Jo vetëm monetare, po kooperimi, shtet privat, ndihme, jo vetëm financiare, po edhe suport, të themi, si biznese. Për të vazhduar drejt Bregdetit të Jugut, ne duhet të ngjitemi në parkun kombëtar të Llogaras. Pylli i dendur me drur duket si një kuror që sa vjen e zgjerohet. Ndërkohë që her pas here mjegulla lëshon mbi to petkun e saj të bardhë. Nëse ngjitesh në këtë park, nuk mund të ikësh pa fotografuar sërkadet që shëtisin të lira në natyrë. Dëshira e çdo fëmije, por edhe për të rriturit, është fiksimi një momenti në foto nga ky park. Përveç fjalëve që mund të përdorësh për këtë atraksion turistik, askush prenesh nuk e ndihmon dot biznesin e përpëlitur. Aktualisht për biznesin ton, të gjitha parashikimet ose prenotimet që ishin bërë për këtë sezon, të cilat ishin prenotime shpresdhënëse, ishin në rritje në krahasim me vitin e kaluar, arriti që në këto momente që ne bisetojmë dhe janë anulluar të gjitha 100%, duke filluar nga muaj prill deri në muajin shtator. Mirëmbajtja e të gjitha strukturave hoteliere në vend ka bërë që xhepat e pronarëve të tyre të rrudhen ndjeshëm, pasi nuk ka patur asnjë të ardhur për një periudhë 3 muajore. Hotelet me kapacitet 30-40 dhoma e lartë, që vitet e fundit janë pajisur edhe me struktura shumë të mëdha që quhen resorte, që kanë 100, 200, 300 dhoma, kanë vështirësi mbajtjen në punë. Pra, që të vësh në punë një strukturë të tillë kërkon shpeshherë miliona euro shpenzime. Ne me gjithmonë si hotel, u tha që mund të funksionoj, të mbahet hapur, por nëse njerëzit nuk lëvizin, ishte mendoj një formalitet. Kështu që përsa i përket kësaj pjese, neve vetëm thjesht bëm një mirëmbajtje ose hapur të biznesit, një shërbim, sepse çdo vit kërkesat e klientëve janë në rritje. Një tjetër destinacion, shumë i preferuar nga të rinjt, është Dërmiu. Plazhi i pastër dhe shkëmbor, i ndërthurur me kodrat që e rrethojnë, e bën më të veçantë nga plazhet e tjerë. Ata që e mbajnë në këmbë jetën në Dërmi janë turistët e brendshëm, si dhe turistët që vinë nga kufit toksor dhe detar. Por ndryshe nga zonat e tjera, Dërmiu ka edhe klient miliarder, ata që kanë vila 400-500.000 euro. Si vitet e kaluara nuk jemi. Paka shumë e bëri punën e tij, konvikt 19, sepse vjet në këtë kohë
duke krahasuar me vitin e kaluar, vjetë në këtë kohë këtu ishin gati 3.000 anglezë që organizoi një fest quhej Festival Kala. Si vjetë jo vetëm që nuk kanë ardhur, po jemi mangët dhe në shqiptar, nuk kemi filluar akoma që nuk e di, do marrin ngjyrë si vjetë apo jo. Dëmi ekonomik i bizneseve shërritur, duke qenë se këtë vit njerëzit nuk po i frekuentojnë vendet bregdetare, si rezultate dhe i masave shtrënguese. Problematika kryesore është mbyllja e biznesit, siç e shikoni edhe vetë aktualisht që ne jemi të mbyllur, domethënë jemi të përgatitur pothuajse për sezonin, por problemi tjetër është që nuk ka njerëz. E kupton, jemi të bllokuar totalisht nga kjo pjesë, sepse njerëzit nuk kanë ardhur dhe nuk e di, është frika e Covidit. Është gjendja ekonomike që po shkaktohet në Shqipëri tani për momentin. Disa biznese si klubet e natës këtë vit nuk do të hapen. Kjo ka detyruar pronarët që të ndryshojnë profilin e biznesit të tyre dhe ta modifikojnë në restorant. Edhe pse në vijën bregdetare, kryesisht kemi turizëm dhe punësim sezonal, bizneset vijojnë të punojnë me staf të reduktuar. 70% është reduktu stafi. Unë aktualisht kam punë vetëm 2 punëtorë që kam për momentin si mirëmbajtës, sepse nuk mund të marrësh punëtor nëse s'ka njerëz. Por, për të përdorur plazhet për pushuesit, hotelet duhet të aplikojnë në portalin e-Albania. Procedura do 12 ditë që të përfundojë. Kjo ka bërë që plazhet të vijojnë të mbeten bosh nga frika se ndoshta gjobiten. Në plazhe të merr frika nuk shikon një çadër. Vjet në këtë kohë ishin totalisht të mbushura me çadra, pavarësisht se sa njerëz kishte. Këtë vit njerëzit kanë filluar të mendojnë se do të mbajnë radhë për të hyrë në det. Madje, imagjinata e të tjerëve shkon deri në faktin se mund të përdorin doreza dhe mask. Por, këto janë të gjitha meme për të amortizuar krizën që po përballen bizneset. Fakt mbetet që turizmi këtë vit do të punojë me kapacitet të reduktuar. Çmimet mund të ulen, por përsëri familjet nuk do të kenë mundësi të pushojnë. Askush këtë vit nuk mendon që të sigurojë fitime nga turizmi, por thjesht të mbijetojë dhe të ketë sa më pak humbje. Ne na vazhdon kolapsi, do vazhdoj për një periudhë shumë gjatë dhe shpresa jonë është që ne të dalim pa humbje të mëdha. Nuk presim fitim si vjen, nëse të dalim 0-0 është fitimi i madh, por që nuk jemi kaq me shpresë të madhe. Humbjet janë diku tek 60 deri në 70%. Po punojmë vetëm për të mbijetuar. Po të rimerret pak situata, pak punë do ta kenë. Sa do pak, sa për të mbajtur vetëm me teme, jo për të pasur fitimet e zakonshme që ata kanë për çdo vit. Kjo është shpresa jonë që të dalim jo me minus, të dalim 0. Skenarët e mundshëm për turizmin këtë vit janë: turizmi i brendshëm, turizmi rajonal dhe ai pa kufizime. Shqipëria mund të përfitojë nga hapja e kufijve toksor, duke patur parasysh që 80% e turistëve që vizitojnë vendin përdorin këto rrugë.